projekt të cilën jemi duke implementu, prapë mundohemi i ndihmojmë në, po, okay. Pa me tjetër. Me fëmijët Erblina, që gratë që vinë me fëmijë, dhe me thonë fëmijët normal që se cili fëmijë vjen prej një lagjës, një qytetit, ndoshta ki pjesës tjetër, ja zhakove se të regove pak po, që përfshim, dhe me thonë... Po, e përfshim. Shme shkollën e fëmijëve, dhe me thonë me funksionimin, edukimin e fëmijëve, që shqëndron kjo pjesë? Po. Vetë dhe shta me cekë që normalisht që ne mbulojmë rajonin e Gjakovës, Malisheves dhe Rauvecit. Okay. Kjo është rajonit të cilin e mbulojnë strejmurja e Gjakovës, po pa parajështu edhe rastet tjera, sepse kemi pasu edhe rastet tjera, edhe nga viset tjera të Kosovës edhe me gjërë. Edhe rastet të Shqipërisë kemi, sepse vërju Shqipërisë është afër ne, martesat ndodhin mes pjesës tonë edhe pjesës atyre, dhe edhe viktima nga nacionalitetet të huaja kemi pas, që në kanë të martune për Kosovar edhe që kanë dodhuna në rajonin e Gjakovës edhe Malisheves dhe Rauvecit. Sa i përket fëmijëve, pa tjetër që është një punë shumë e madhe që bëhet edhe ndaj fëmijëve, për arsye që une thash dhe ma heret, ndo njerë kemi ma shumë fëmijë se gra në strejmurë, sepse një nën vjen me 4 apo 5 fëmijë. Pa tjetër që duhet një përkushtimi madhe edhe tek ata fëmijë, sepse duhet me pas për arsye që nënat janë me gjendje të rënduar emocionale shumë, edhe nështa nuk e kanë edhe përshkakt problemeve që ka pas gjatë gjithë jetës saj, nuk e kanë fokusin të këfëmit, ani pse e kanë, nuk mujnë me jetu pa fëmit e tyre, sepse nuk heqin dorë jetë nëna. Po, me qenë aktive në bashkëpunim. Po, normalisht që ne ja lecujme dhe atë pjesë viktimes, që sa është fillimi i qëndrimit të strejmore, ne shumë mirëm edhe me trajtimin e fëmijëve. E kemi mësuese mbështetëse, e cila merret domethënë me mësimdhënie, me detyrat e shtëpisë, po edhe me aktivitete të tjera edukative rekreative. Po ashtu çdo fëmijë i cili i vjen e strejmore dhe ka moshën e shkollimit, domethënë në shkollë, ne kemi një raport shumë të mirë me shkollën më të afërt që e kemi me strejmoren, i dërgojmë në shkollë çdo ditë. Sukseset janë shumë atë mira, sa që kanë qenë të shta ma për para. Bashkëpunimin e kemi me mësuset e kemi shumë të mira edhe mundohemi që sa do pak atyre fëmijëve t'ju të qëndrojmë gati edhe t'ju të qëndrojmë t'ju ndihmojmë sidomos në mësime. Këtë fëmijët e vegjël kemi pas raste kur i kemi dërguar edhe në kopshtet publike të cilat i kemi në komunën e Gjakovës, mirë po ato ndodhin vetëm kur nana ka një punë mujore. Kur ka pa nana një punë mujore, sa është duke qëndru në strejmore, normalisht që e dërgan fëmijë në kopshtin publik. Por, ma pak i dërgojmë në kopshtin publik, për asyri që edhe një ka pas shumë raste, ka shumë kërkesat të mdhaja. Po, normal. Se në që të më thonë, soft meet jenë të ju, po, plus të ata që nuk ka kapacitet, nuk ka kapacitet, mirë po shkollimi në regull, do më thonë, prej parashkollorit. Në shkollë të ta i dërgojmë, do më thonë, në shkollë i dërgën stafi i strehimores, nuk i dërgën nani në shkollë. Po, shkollimi marim edhe i sjelim.